Arta Demaj, vajza e vetme e dëshmorit Femi Demiqi, ka prekur zemrat e shumë qytetarëve me një mesazh të ndjerë në përvjetorin e rënjes së babait të saj. Në këtë ditë të veçantë dhe plotëdimje, ajo ka kujtuar figurën e tij si një hero që u bë pa vdeksi për Adeun, duke sakrifikuar jetën për lirinë dhe të ardhmen e vendit. Në fjalët e saj, Arta shpreh dhimbjen e thellë që e ka shoqëruar gjithë jetën, pasi nuk pati mundësinë kur ta njohë babain e saj, as ta ndjej përqafimin apo dorën e tij mbi kokë. Një mungesë që, siç thot ajo, nuk mund të zëvendësohet me asgjë. Këtë përvjetor të lavdishëm tëndin, bab, ti u bëre pa vdeksi për Adeun, ndërsa mua më vrau jeta pa të njohur kurrë. Se dëgjova zërin tënd, se ndjeva dorën tënde mbi kokën time, ka shkruar ajo, duke shprehur një dhimbje që prek thellë çdo kënd. Ajo thekson se si amaneti i vetëm dhe fëmia i vetëm që la pas, jeton me një mall të pafund për babain e saj, por njëkohësisht edhe me një betim të fortë që emrin e tij ta mbaj gjallë dhe ta bëj krenari ndër breza. Një premtim që shndron dhimbje në forcë dhe kujtimin në nder.